dhe një gjyqtar komshiu i Gertit në Kavaj, po ja Fuskot, nuk e kanë këta dy, pra, një gjyqtar i prokuror të ardhur dhe të studiuar njerëz normal në Republikën. Që kanë varuar magjistraturën. Nuk e kanë, mor, pa diskutim, nuk e kanë fuqinë që të godasin atë krimin që thot Aida apo të politikën që themin e. Por, po e bëjnë. Pse? Se sa punë janë punë të Zotit. Ka dhe mbi këta. E kanë një mburoj këta, e kanë një mbështetje këta që e bëjnë. E kanë. Tjeni qartë, po fletë... Drejtësisë e Zotit si shpëton do të kur kanë thënë. Jo, po kur bëjnë atë që thot Aida me krimin, është DEA, është FBI-a, janë absolutisht. Janë ato, ma thanë, Adriatikut në Itali. Kur bëjnë ta për politikanët, po janë Amerikanët, janë Anglezët, janë Gjermanët, shqiptarët këtu nuk do marrin gjë vetë, o duhet të jetë. Po që kemi këtë vesë që duhet ja themi një tjetër për që na udhëheqin. Po më na mbështesin o burr. Pse na udhëheqin o burr? Na mbështesin. I nisin ato, iniciojnë ato, i çojnë përpara ato. Po na mbështesin. Sa i përket Shqipërisë, Shqipëria ka elemente që janë ushtar të krimit organizuar. Nuk e bën më burr Dritan Prençi. Ata i japin garancinë që ta bëj. Një general në Kolumbi e ka Umar Escobar, një. Besoj kush e ka pa filmin ose kush ka lexuar librin. Një general. Kur ishte në fundin e tij u mor gjithë shteti. I betuar për popullin dhe për vendin e vet. Po, kur ishte në fundin sonte bashkëmendimin e FBI-s dhe tjerëve, DS amerikane, dakor? Pra, nuk bëhet pa aleata. Ishte gjithë. Kujtim në datë 2, çfarë presim nga gjykata kushtetuese? Escobari është rënje brutale nga krimi. Është llom këshillimi si mund quhet që do kalojë çështja për gjykim apo jo, po ta thjeshtojmë. Dhe me datë 2 do paraqiten provat. Thjesht do merret në shqyrtim apo jo? Thjesht do kalohet për shqyrtim apo jo. Dhe pastaj është vendimi përfundimtar i gjykatës. Sa kohë duhet që nga kjo vendimarrje, pra nëse gjykata kushtetuese merr vendimin që do ta marrë në shqyrtim çështjen e ministrit? Se bën pyetjen, si mendon? A do merret në shqyrtim apo jo? Po le të marrim rastin që do ta marrim në shqyrtim. Mund të ndodhë dhe që të merret, se nuk plotson kriteret. Po vjen pra, pse mori në shqyrtim. Po e mori sa Më lër një herë të mendoj tek afatet nëse merr në shqyrtim, se duket sikur ndikon. Shkojtë tek ajo. Unë besoj që brenda 2 javësh gjykata kushtetuese në rast se e kalon për gjykim, brenda 2 javësh duhet të 2 javë pra, po 2 javë. Besoj brenda 2 javëve duhet dalim me një vendim përfundimtar, sepse edhe më fal, që ta sqaroj, që edhe çështja është shumë sensibil dhe çështja është sepse jemi pas zëvendës kryeministër. Pra ka një vakum kushtetues. Është vakum, jo, nuk është vakum qeveristar. Jo, që është pas publik. Jo, është po ajo zëvendësohet, po do dim që aty një kryeministër ka. Po pra, është vakum kushtetues. Dhe gjykata kushtetuese ka detyrim ligjor që të plotësojë këtë vakum kushtetues. Në rast se ato errëzojnë, i linjë drejta kryeministrit që të shkarkojë dhe të emërojë zëvendës kryeministrit të tris. Ka problem fare. Po nëse gjykata kushtetuese shprehet jo, pra nuk do ta marrë në shqyrtim, çfarë, domethënë cilat janë indicjet që ajo mund të thotë jo, unë këtë çështje nuk kam tagë ligjor për ta marrë. Atë rivenimi që GKO-s në fuqi. Jo, pse mund ta arrëzoj? Pse? Sepse edhe arsyetimin që do bëjnë anëtarët e gjykatës kushtetuese është arsyetimi i gjatë. Ata mund ta shikojnë. Por ata edhe mund ta shkojnë që nuk ka shkelje, pasi 242 pika 2 nuk është shkelur. Dhe ata mund bien dakord që thonë këtu nuk ka ankimi rrezohet. Për arsye sepse s'ka kriteri ligjore dhe rrin fuqi masa që është dhënë nga gjykata e posaçme. Ose mund të thotë të tjetrën. Kryeministra ikën. Ose mund të thotë të tjetrën. Kaloj gjitha shkallët e gjyqësorit dhe hajde tek unë. Po sepse nuk kaloi ende. Okej. Edhe është një farë rrëzimi, po. Është rrëzim i moderuar. Jo, s'është realisht unë e kam diskutuar disa herë që kjo nuk ka njeh rrugët e gjyqësorit. Pra, kryeministri ka drejtë që ta vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese, por duke qenë se e kemi të kombinuar me një proces penal, është ndërthurur. Fal, kujt. Pra kujt duhet i drejtojë? Duhet i drejtojë gjykatës mund t'ju sjell një ka një precedent, po, precedentin. Aida vëmendje. Precedenti Sali Berisha. Po e çojnë gjithë hall. Po është njësoj si precedenti Sali Berisha? Është një prit tani se po pra sepse koncepti është të vim parlament. Ministri është i barabartë me deputetin. Dhe ja ç'a ndodh. Këta shkuan si grup parlamentar atje. Dhe ajo e tha, gjykata tha për doktorin që jo, duhet vi vetë, se është halli atit, është halli asaj. është mandati. Pra mund të thotë që është halli i zonjës, duhet vi vetë kjo, jo këshilli ministrave. Po jo, ajo thotë nuk është halli im, është halli kryeministrit. Në logjikë qëndron ajo që i thuhet, po pra po kur kjo shkon, i thuhet, jo, po prit, se s'ke kaluar
gjithë ciklin e gjykatave. Për më të zjatët afati shumë. E që ose mund në qëfar dërgon pastaj? Gjukat lartë. Qeveria dhe vonohet në bashkimin e Bashkimin Evropian, se kështu ishte një fali. Edhe, jo pa qëllim, qëllim njësa kanë kemuar, Prapo, ngelet në fuqi pezullimi, dhe në momentin që pastaj ngelet në fuqi pezullimi me këtë, kryeministri thot një sekond, unë nuk mund të ri 5 muaj sa ti bjeri gjithë gjukatave kjo. Siveliaj, si në rast Siveliaj. Po e detyron gjukatat shkreti, nuk është se dëshira ajo. Ajo pastaj është detyrim për saktim, po, se ki për asysh një gjë. Po e pret dot? Se nuk është eksperiment kjo që po themu, por për Delen, tashmish është krim. Për Luanin është jetike. Kështu që gjykata do bëj atë që është jetike, për pjesën tjetër do vazhdoj quhet krim. Ja kaq. Qartë. Tani, kam një pyetje, një dilemë në gjithë historinë.